Gjatë 5 javëve të para të aktivitetit kundër evazionit fiskal, Drejtoria Rajonale Tatimore Shkodër ka kontaktuar 2800 tatim pagues, ku janë këshilluar 450 për tyre. Ndërsa nga kontroli 350 subjekteve, 15% e tyre kanë rezultuar me shkelje, ndaj të cilave janë marrë masa ndëshkimore. Gjithashtu është rritur gjiroja me 24% nga kontrolët për kasat fiskale dhe kuponin tatimor. Po kështu janë regjistruar edhe 1300 punonjës të tjerë, duke i prezantuar këto të dhëna, Drejtori Hysen Hysaj u ndal edhe tek borxhet. Janë kontaktuar për mbledhjen e borxhit rreth 1000 tatimpagues. Nga këta kanë reaguar rreth 700 tatimpagues, ku është mbledhur një vlerë prej 54 milion lek të reja vetëm gjatë kësaj periudhe nga borxhi që i kanë pas drejtorisë rajonale tatimore. Kemi lidh 10 akt marrveshje me keste. Ndërsa nga ligji i faljes në qarkun e Shkodrës përfitojnë 8378 tatim pagues. Deri në këto momente kanë përfituar nga ligji i faljeve rreth 7030 tatim pagues me një vlerë për 880 milion lek, pothuajse është heqë nga borxhi komplet periudha e vitit 2010 anej, po vazhdojmë me periudhën 2011 deri në 2014. Në drejtorinë rajonale tatimore Shkodër përfitojnë rreth 8378 tatim pagues me një vlerë rreth 2 miliard lek. I pyetur rreth propozimit për përfshirjen e biznesit të vogël në TVSH, Hysaj tha se akoma vazhdojnë konsultimet për këtë pikë. Po punohet me grupet e interesit, deri në këto momente nuk është vendosur absolutisht asgjë, po vazhdohet me paketën e re fiskale dhe do shohim, por në kontakt gjithmonë me biznesin. Drejtori Hysen Hysaj tha se do të punohet më shumë për informimin e tatimpaguesve, pasi rezulton që një pjesë e mirë e tyre akoma nuk e njohin legjislacionin që ka të bëjë me funksionimin e biznesit konform rregullave.